Princi Alberti Monaco, dhe ish kampionja 33 vjeqare e notit Charlene Wistock, u martua në një ceremoni civile në salon e froni të palatit Grimaldi në Monaco, në të një të ndhëmë ku 55 vjetë më par, ikona e Hollywoodit Grace Kelly, u martua me princin Ranieri III. Nusja kishtë e veshur një kostum në njërë bojqeli të Chanel, dërsa bashkëshorti një kostum të erët me këmishtë të bardhe me kravat në njërë argjendi. Të praniqëm në ceremoni ishin edhe motrat e princit Karolin dhe Stefani, si dhe një prit e Alberto së bashku me stilistin Karl Lagerfeld të njohur si Kaiser i modës. Fustani që do të vesh nusja në kish do të jetë Armani. Motra e Albertit, Stefani, u përlot në momentin që qifti tha po. Dy Dë dëshmitarët ishin një kushëri për dhëndrin dhe një mikesh për nusen. Torta që do të serviret mbromje në sështunës në dark nga latë o martesës, do të frimëzohet nga një lule nga Afrika e Jugut, po kështu për t'i bërë homaj zhvendlinje së qarlin, do të serviret me pjatën e parë një verë nga vreshtat kushtë rritur nusja. Pjesa e menusë është peshku i ardhur nga mesdheu dhe karkalecat, ndërsa fustani i nuses do të mbaj firmën e Giorgio Armanit, bijuterit mbajnë ato Alberto Repozit, që ka realizuar edhe unazën e fejesës për Charlin.